أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نفتيت فلندريمي تكون بتم الله سبحانه وتعالى أتاه فلندريم لبريتي فالي لنديم كوكوين ato të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka uzuar nuk ka se kush ta humb, e ato që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok meriton adhurimin, e se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahu azza wa jalla. Në këtë ligjërat, insha Allahu ta'ala, lasim për një qeshtje e cila është nga qeshtjet më rëndësi të madhe, dhe që haku i kësaj qeshtje, merita e drejta e saj, mungon në shoqërinë islame. Dëse kjo munges është shkaku më kërësor që ka sjellë gjendjen e muslimanëve kudo që janë në botë në këtë gjendje që ata janë sot. Kjo është nga shkaqet kërësore dhe bëhet fjalë për mungesën e dijes. Rasuli alayhi salatu wasalam, kur na ka treguar në hadithet e ti sallallahu aleyhi wa sallam, se kur do tjetë afër kiameti, në ka treguar se yaqillu al-ilmu, paksohet dija, wa yakthuru al-jahlu, dhe shtohet ignoranca pa diturit. Kur kanë folur dietarët të cilët kanë shpjeguar këtë hadith dhe hadithet e ngjashëm me këtë hadith dhe këtë temë, sidomos kur kanë folur që do të paksohen burrat derisa një burr do të ketë në përgjithësinë e tij 50 gra, nëse do të shtohet vrasja, e si pasojë e kësaj burrat do t'i ikit, e kanë lidhur me mungesën e dijes, sepse mungesa e dijes e bën të jetë prezent gjehli, të jetë prezent ignoranca. Ekzistenca e ignorancës mund të jetë duke mos e njohur ligjin Allahu subhanahu wa ta'ala, që është një pjesë e ignorancës, gjithashtu kjo pjesë që është rrezikshme, por mund të jetë ignorancë se atë çka e din në formë të gabuar. Kjo është ignorancë, kjo është ignorancë e dyfisht, xhehet i dyfisht. Mungesa e interesimit në shoqërinë islame për dijen ka ardhur duke mos e vlerësuar shpërblimin që ka kërkimi i dijes.
duke mos e ditur rrezikun që e ka nos shoqërinë islame mungesa e dijes. Dhe duke mos e lidhur dhe kjo ndodh si munges e besimin që kanë ata që nuk e kërkojnë dijen në zemën e tyre, me një përfitim të shpejtë, të afër, sepse llogaria ka ndryshuar. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar për dijen, për rëndësinë e dijes, se leximi i një ajeti, leximi i një gërmë nga Kurani i Kerim, Elif, Lam, Mim, Elifi është një gërmë, Lami është një gërmë, Mim është një gërmë. Nëse i cilën nga këto gërmë kur e lexon nga libri i Allahut subhanahu wa taala, ke shpërbim. Kur prezanton në një mëzhdis dije, dhe sikur të jesh njëri jo i drejt, mëkatar, që ke bërë padrejtësi, që ndoshta si pasoj e veprave tua meriton të jesh i miruar, për shkak të ti mëzhdisi që mërë pjesë, për shkak të tyre mëzhdiseve që ti bëhesh pjesë e tyre, meriton ha u la il kohu, la e shka të lisu. Ata e një popull që aji që shëqërohet përderin me ta, nuk mjerohet, ka gjithmon gzim dhe lumëturi. Pasi, dynjaja e cila e tëra është e mallkuar, shumë njerëz i ka mashtruar, dhe janë hedhur njerëzit pas sfidimit, dinarit dhe dirhemit, janë hedhur pas pozitës dhe vlerave që i kanë ndryshuar, duke i drejtuar dhe perceptuar këto vlera në jetën e kësaj bote. Ka munguar më pas interesi për të dije. Por kur mungon dija, mungon dhe voçmëria. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'ani i Kerim, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Me të vërtet i friksohen Allahu subhanahu wa ta'ala nga njerëzit, nga krijesat e tij, njerëzit e dijshëm. Kush e njeh shumë Allahu subhanahu wa ta'ala, pra sa më shumë ta njohësh Allahun azza wa jall, aq më shumë e ke frikë atë subhanahu wa ta'ala. Wattaqu Allah yuallimukum Allah. Dhe keni frikë Allahun, se Allahu subhanahu wa ta'ala ju mëson, pra ju ashton dijen. Askush nuk mund të sjellë një shembull tjetër që kërkohet nga pejgamberi alayhi salatu wasalam që të shtohet në diçka përveç asaj që ka të ardhur, o kur Rabbi zidni ilma, dhe thuaj Zoti im më shto mua dije, sepse dija të tërheq për punë. Si shka ardhur nga disa nga selefet, fa eba le ilmu illa anje kune lillah, pra të regonë se shka kujdijes, do është atë e disa njërës ishte qëllimi i kësaj bode e përfitime, por dija refuzon të jetë për diçka tjetër. Vetëm se pra u shumë të portala, pra dija të tërheq, të jesh i devotshëm, duke mësuar, duke mësuar përkujtohesh, dhe nga përkujtimi vjen vepra e mirë, vjen pastrimi i zemrës dhe shtimi i turisë, do thot përsos gjendjen e shoqërisë. Në çdo fatkeqësi që ka kaluar, ka përjetuar shoqëria islame, do të shohësh se në listën e shkaqeve kryesore është mungesa e dijes. Vazhdojnë njerëzit të largohen nga dija dhe vazhdojnë
fatkeqësit të vinë mbi shoqërinë islame. Sepse është dera e parë që kur hapet, vinë më pas të këqija. Kur njeriu ka dije, i shërben fesë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Është nga ata që me lejen Allahu azza wa jalla e mbrojnë fejnë Allahu azza wa jalla. Argumentet për vlerën e dijes, rëndësinë e saj, janë të shumë. Dhe do shta shumë me gjithë duhet për t'ja dhënë vlerën, dobin për t'a bërë të qartë e njerëzit lidhje me dijen. Në këtë mëzgjis, thjesht është qëllimi të cekim pikat nxitëse të cilat zgjojnë dëshirën dhe e forcojnë atë në kërkimin e dijes. Dhe se nuk duhet njeriu t'i pashoj gjërat se kjo është e vogël, çfarë dobi ka nga kjo, por duke dëgjuar këto argumente, këto citime, këto sqarime, shpresoj që Allahu subhanahu wa ta'ala të ka i njëri që mund të ketë plogështi dhe dembelizëm në kërkimin e dijes, të zgjohet, të gjallërohet dhe të përkushtoj një kohë për kërkimin e dijes, sepse është shkaku kryesor, ku ai përsos besimin e tij, veprat e tij dhe kthehet në një shkak kryesor për mbrojtjen e shoqërisë islame nga devijimi. Siç ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udud. Këtë dije do ta mbajë nga çdo pasardhës i mirë, ata që janë të drejtë, njerëzit e drejtë. Pra, këtë dije do ta mbajë njerëzit e drejtë. Lëvdat nga pejgamberi alayhi salatu wassalam për mbajtjen e dijes, se janë njerëz të drejtë. Min kulli khalafi. Khalaf dhe thot pasarës i drejt. Khalaf me sukun dhe thot pasarës i keqë. Fë khalaf e min ma'di, khalaf. Pra, kur bëhet fjallë për pasarës të keqë. Khalaf, pasarës të cilët pasojnë në vepat e mira. Jahmilu hadhe l'ilme, e mbajnë të dhije, nga shdo brez, ato që janë pasarës të mirë të drejt. O dullu, njerës të drejt. Të njerës që e bajt dhijem dhe cilësohen me drejtësi, kanë cilësi dhe karakteristikat e tyre. Jënë funa në të harife e lëgali. Largojnë nga dhija dhe nga të mveshurit në fe diçka që së është prej sajtë. Prej atyre që i kalojnë kufit, duke i devijuar kuptimet apo tekstet. Tahrif, pra ndryshimi i fjalëve që e bëjnë njerëzit që i kanë kaluar kufit, njerëzit e padrejtë. Njerëzit e dijes bëhen shkak sepse janë të drejtë, janë të sinqertë, që këta njerëz të padrejtë që kërkojnë devijimin të marrin përgjigjen kundër përgjigjen e tyre dhe të ruhet shoqëria islame prej shërit. Wa intihalan al-mubtadi'in. Dhe e mbrojnë shoqërinë islame që këtë dije, dijen islame mos ta pretendoj ai që nuk e ka. Intihal al-mubtadi'in. Pra ta pretendoj dijen një person i cili është batil, është në të kohë, është në devijim. Kur një i devijuar pretendon dijen, do të të shkak për shkatarimin e shoqërisë islame. Por njerëzit e dijes e kanë karakteristik të tyre si pasojë e drejtësisë që kanë, që Allahu azza wa jalla ka dhënë, e mbrojnë shoqërinë islame nga këta njerëz të padrejtë që e pretendojnë atë çka nuk e kanë. Wa ta'wilan jahilin. Dhe mbrojnë dijen islame, e kërësi shëqërinë islam, nga te'wili
shpjegimet e gabuara të injorantë. Po të shohësh devijime në tekste, transmetime, pretendime njërës që pretendojmë dijen, dhe shpjegime të paqena, të padrejta, janë pjesë e gjehenë. Injorancë e përhapur shka për shkatërimin dhe dobësimin e shoqërisë islame. Po shoqëria duhet dija, me dohe mos, po kur Rabbi i zidh një ilma, thuaj Zoti im, më shto mua dijen. Kul hel yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Thuaj. Thuaj o Muhammed, a barazon njerëzit që din me ata që nuk din? Nuk ka asnjë barazon. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'anin e Kerim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. I ka rritur Allahu azza wa jalla besuar për jush dhe atyre që është dhënë dija gratë. Pejgamberi alayhi salatu wa salam një hadith të cilin e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Ka thënë men yuridi Allahu bihi khayran yufaqihu fi din. Por ka thënë Allahu azza wa jalla mirësi ja bën atij të kuptojë fe. Pra e shikon një person ka valizuar diçka nga dhunjaja, shtëpi, pasuri, toka, mirësi, ka mbledhur nga dashka e kësaj bote që të madhe. Mos u ma gjepës mas ti. Kur të shohë është të ka të tjerë që Allah Azza wa Jalla i ka dhënë dije, punon me të dije, thërret me të dije, i shërben vesë Allah subhanahu wa ta'ala, kjo është mirësia. Këte mirësi duhet të kërkosh. Dhe këtu duhet të lakmosh. Dhe pra të që Allahu Azza wa Jalla do në mirësi, ja bën të kuptojnë fejnë për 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 në një hadith, pove Buhariu dhe Muslimi ka thënë, la hasede illa fitnetejni. Nuk ka zili me kuptimin pra që njeri u të ketë lakmi për të mirë duke mos shpresuar lërgimin asaj mirësie nga i që ka, la hasede illa fitnetejni, vetëm se në bëgjërë. Pra njeri u mund të lakmoj, vetëm bëgjëra t'i ketë. Rajun nga atahu Allahu male. Lakmon një përson? Që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhënë atij pasuri. Fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Që Allahu azza wa jalla ka mësuar ti njeriu që këtë pasuri ta shpenzoj në hak. Pa dëshim, ta ke fituar në hak. Dhe ta shpenzoj në hak. Se mos e mashtron që i bani dhe njerën ta fitoj në batin për ta shpenzuar në hak. Sepse që i bani është vërur, mashtruës. Ata person që e ka fituar pasurin, lejnë Allah subhanu ta me në hap, dhe e shpenzon atë në hap, këtë drejta në moshtë të njërës të aji, që në vëprosh, ashtu si që aji vëpron, pa dëshimuar largimin e kësaj mirësie nga aji person që ti e lakmohë. Wa rajulun ata hudahu l-hikme, fa huwa yaqdi biha, wa i wallimu. Këtë drejtë që ashtu të lakmohë shëtë person, që Allah Azza wa Jalla ati i ka dhënë dije, urtësi, a i gjykon me të dhe ja mëson me të tjerë. Pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thënë, khayrukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Më i miri për jush është ai që mëson Kur'anin dhe ja mëson me të tjerë. Do të thjesht ti jesh i miri, kjo është përgjigje. Cili është njëri u më mirë, është e i që e mësonë Kur'anë. Bibinë Allah subhanë, dhe ja mësonë e të tjerë. Disa nga djetarët e kanë shpikuar se është më mirë a i që e mësonë, dhe a i cili ja mësonë, pra të dy. Pra ose të i është kërkuës i mësimit të Kur'anit, ose të i është mësuës i Kur'anit. Pra të i është i angazhuar me dhjet në Kur'anit. Mësim marri dhe mësim dhenë. A i njëri që bëm të vepër, është me njëri. A nuk janë këto argumente të mjaftueshme që të arëndzisi njëri unë të kërkoj dhjetë,
Por, krahas kësaj, duhet të di njëri ju se, kërkimin dijes nuk është thjesht një pretendim. Sa asë një vepër në islam, nuk ngjerit në kuadrin e pretendimit. Dhe dëshirës, sikur, por duhet të pasohet me vepra. Nëse do të shohim në historinë e selefëve të parë në tanë të devotshëm, do të shohim argumente, ngjarje, nga më të ndryshme, që të regojnë për kushtimin e kërkimit të dijes. Për një qeshtje, për një mesele, ulltonin, blenin kafshën e ulltimin, dhe ulltonin me muaj. Por të mësuar një hadith nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Madje ka pasur prej tyre që kanë ulltuar një muaj, por të shkurtuar zinxhirin e transmetimit. Çfarë do të thotë? Nëse ai ka pasur këtë hadith nga katër persona, ka ulltuar për të gjetë personin që ka mësuar ati çka ai e mësoi prej tij. Pra, nëse unë e mora këtë hadith nga vllai, ka ulltuar tamam nga ai që e ka mësuar. Por shkurtuar zinxhirin e transmetimit, kanë ulltuar një mund. Jo se ka mësuar diçka të re, por ka ulltuar për shkurtuar zinxhirin e transmetimit që të jetë më e fortë në besim kur të vijë koha e transmetimit, siç ka ardhur që ne i lexojmë hadithat që dietarët i kanë shpërbyer dijes. Ulltime të gjata, shpenzime nga më të ndryshme, çdo gjë ka pasur nga dietarët e hadithit, kanë shitur shtëpinë, pasurinë, tokat, çfarë kanë pasur, dhe i kanë shpenzuar të gjitha ato pasuri në kërkimin e dijes. Kur flasim për kërkimin e dijes dhe flasim për këtë mirësi të madhe, kuptohet që ti nuk duhet ngelesh pretendues dhe dëshirues dhe ta ndërosh realizimin e kësaj gjëje, por duhet të hidhesh direkt në punë, të punosh, sepse kjo është mirësia. A nuk të gëzon ty të jesh nga ata që pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka cilësuar më të mirët? A nuk të kënaqë ty që të jesh i gëzuar dhe të marrësh një përgjësim nga hadithi i pejgamberit alayhi salatu wasalam për kë don Allahu mirësi, jam zonë atë i fenë? Kur ti e ke mësuar fenë, ke mësuar sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, a nuk vjen një përgjësim se përderisa mësohet, deri te Allahu subhanahu wa taala për ty mirësi? Po përderisa ti e mësove, duhet t'ja mësosh të tjerëve, të përhapet dituria. Sa vepra e vepra që ndodhin në historinë islam, ka ndodhur, vazhdojnë të ndodhin në çdo shoqëri, vende të ndryshme. Shumë njerëz prej tyre që veprojnë këto vepra të papëlqyeshme, ndoshta kanë një pjesë të madhe nga sinqeriteti, devotshmëria. Por mungesa e dijes e ka bërë që vepër të jetë e refuzuar. Sepse asnjë punë nga veprat që njeriu i vepron për t'u afruar tek Allahu subhanahu wa taala nuk pranohet në qoftë se ajo nuk ka realizuar një kusht. Kushti i parë të jetë vepër që Allahu subhanahu wa taala don të pëlqen. Të jetë vepër lejueshme, të ketë pra gjykimin e saj fetar, të gjatë, e lejueshme, e kërkuar, e pëlqyer, të ketë argumentin fetar mbi të vetë. Dhe kushti i dytë, të jetë kjo vepër në veprimin e saj, kur e vepron veprusi i sinqertë. Pra e ka bërë vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Sot ndodh në botën islame gjarja nga më të ndryshme, njerëzit i analizojnë si pas në djenja, jo si pas diturisë.
në shumë vende në botën islam. Historit janë të ngjashme, ndryshojnë datat, vendet dhe emrat, por përvajtja është e njëjtë. Njerëzit e larguar nga dija, ignoranca e përhapur, ka ndodhur shkatërrimi masiv në ato shoqëri. Një person shikon një lajm të publikuar në internet, një fëmijë i vrarë, një grua e dhunuar, një shtëpi e djegur, e acëron shpirtin e tij, zemrën e tij, brengosur. Por nëse ti me të vërtetë e kupton se çfarë ka ndodhur, brengosja duhet të kishte vazhduar më parë, jo sot. Brengosja duhet të kishte vazhduar kur njerëzit lanë dijen, dhe si pasojë e saj erdhi xheni dhe njerëzit ranë në shirk. Adhurojnë diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jalla si bën askujt pa drejtësi. Nuk ka fatkeqësi më të madhe se sa njerëzit të bëjnë shirk. Fatkeqësia, katastrofa më e madhe është ti bësh shok Allahut subhanahu wa taala. Dera për të kjo fatkeqësi është ignoranca. Ignoranca vjen kur mundon diturinë. Ebu Musa el-Eshari رضي الله تعالى عنه thonë se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë në këtë hadith nga Ebu Musa el-Eshari رضي الله تعالى عنه pejgamberi alayhi salatu wassalam në ka thënë shembullin e ati që e mërë dijen dhe përfiton për isajt në shembullin ati që nuk e mërë dhe nuk përfiton për isajt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilmi kama thani ghayth asaba. Shembulli i asaj që më dërgoi mua me të Allahu subhanahu wa taala nga udhëzimi dhe dija është si shembulli shiut që ka rënë në tokë. Shiu kur vjen në tokë, jo të gjithë pjesët e tokës përfitojnë nga shiu në formë të barabartë. فكانت منها طائفة قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير. Një pjesë nga toka ku mbi të ka rënë shi e bin ujë dhe si pasojë e kësaj, si shkak të kësaj, bin bari dhe pra është dobishëm për kafshët furkullore. وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا. Një pjesë tjetër nga toka, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk e piu ujë. Por ajo e mban si të jetë në erë. Dhe njerëzit përfitojnë nga këtë ujë. Pin, vadisin dhe e përdorin tek bujësia e tyre. Wa ansara ta'ifatan minha ukhra. Dhe një pjesë tjetër të tokës ka rënë mbi dëshiu. Inna ma hija qian, la tum si kuman, wa la tum bitu kera. Tok e tha, e shkrej, e lëmuar, rëshjet uri, as nuk e dit, as nuk e mba. Ikën. Fëdhalike, methëllu men fëkhu me fi dini la. Ky është shembu i ati që e ka kuptuar fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ne fa'hu ma ba'athani lahu bi. Dhe që Allahu azza wa jalla i ka dhënë ati dobi në atë çka Allahu azza wa jalla më ka dërguar mua me të. Fa alima wa allama. Ka mësuar dhe ja ka mësuar të tjerë. Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'sa. Dhe shehu në ati që me të dije nuk e ka ngrej kokën. Pra nuk ka mësuar, nuk ka përfituar. Wa lam yaqbal hud Allahi alladhi ursiltu bihi. Dhe nuk ka pranuar udhëzimin që Allah subhanahu wa taala në ka rëkuar mua me të. Aji person i cili punon në dijen fetare dhe i shërben fejzë Allah subhanu wa ta'ala duke jam mësuar njërzë them përveç argumenteve të cilat i citua më nga dobive të cilat i ka pejgamberi alayhi salatu wassalam
i ka thënë Aliut radiallahu ta'ala anhu në luftën e Hunenit, kër e ka dërguar si të parë në ushtri, i ka thënë fa wallahi, lehen jehdi Allahu bika rajulen wahiden, khajru leke min anjekune leke humun na'am. Wallahi, nëse Allahu asogjel ullëzon për shkakun tënë, një person të vetëm është më mirë për ty se sa ti të kesh atë deve në kuqe. Pra, ky është shembulli se deve kuqe ishte pasuria më e çmueshme në atë shoqëri. Pra, çka ka njeriu më të çmueshëm nga pasuria në këtë botë? Një person i vetëm të ullëzohet për shkakun tënd? Ajo është më e mirë ullëzimi i tij se sa ajo pasuria e lakmuar nga njeriu. Jo vetëm kaq, po ai i cili bëhet shkak për ullëzimin e një personit, duke amësuar atë fe, duke e ullëzuar me lejen e Allahut, ai bëhet shkak që të ketë dhe një person tjetër së bashku me të, duke punuar për të hyrë në xhennet. Pra, bëhet shkak për një person që të ullëzohet. Llogaria për veprat të mira për ty është dyfishuar. Puna që ti bën për Allahu subhanahu wa taala që fitosh me to xhenetin, edhe puna që bën ai person është gjithashtu në peshorën e tij. Duke mos i mangësuar atij nga shpërbimet asgjë. Por nëse bësh shkak për udhëzimin e dy personave, akoma dhe më mirë. Tre personave akoma dhe më mirë. Duke përfituar nga rasti që të bësh kujdes mos të bësh shkak që të dëmtosh fen e një personi, dy personi, sonë edhe ti shkaktosh fitne, sprov në fe e personi. Se da të herë, mëkati është i madhë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka treguar për nxënësit e dijes, ku ka thënë nga Ebu Hurajra radiallahu ta'ala anhu, men seleka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah. Kush e ndjek një rrugë në të cilën ai kërkon në të dije për këtë shkak që ai bëri, pra për këtë rrugë që ai ndoqi, sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah, ja lehtëson Allahu azza wa jalla këtij personi rrugën për në xhennet. E lëtësonë Allahu Azogjel rrugën për në gjennet. Gjenneti është qëllimi një qdo besimtari që ka besuar Allahu Subhanu wa Ta'ala dhe ditën e gjykimit. Nuk ka gjë më të madhe në qëllimin për të realizuar besimtari, më të madhe sa të realizojë gjennetin Allahu Subhanu wa Ta'ala. Rruga dijes është shka që ti të kesh të lehtë rrugën për në qëndër. Pejgamberi alayhi salatu wa salam, një hadith që transmeton imam të midhiu dhe ka thënë hadithi është hasan, ka thënë dunjaja është e mëllkuar, e dunja me l'une. O me l'une ma fiha illa dhikrullah. Dhe shtu gjë e cila është në dë është e mëllkuar përveç e dhikrit Allahu subhanahu wa ta'ala. O ma walahu, dhe qka është e? O alimen, o mutani. Ose të jesh njëri i dishëm, ose të jesh njëri që e kërkon, që e kërkon dhije. Të flasësh për dobin e dhijes, dhe thot ka argumente të plotë. Këto që thamë, dhe shumë të tjera, si to, po, mendoj se njeriu përkujtohet se duhet t'i japë rëndësi kësaj dije. Fillimisht është dija që ai duhet t'i japë në librin e Allahut subhanahu wa taala. Të mësoj fjalën e Allahut azza wa jalla. Padyshim se fillimisht përpara të gjithave është tauhidi i Allahut subhanahu wa taala. Të mësoj fjalën e Allahut azza wa jalla me argumente. Nëse do të qëndrojmë për para një grupi njerëzës, praktikantë të fesë islamë, dhe do të i pyesim
për argumentet e shumë veprave, adhurimeve, të cilat ata i veprojnë, nuk dinë të japin argument. Kështu që është e këshillueshme që të marrë se i cili i vetore dhe të shkruaj argumentet e veprave që ai i vepron. Ti mësoj, me të vërtetë që janë të shkruar në libra, por ti kur i shkruan me dorën tënde, duke e ruajtur dijen, duke e përsëritur, duke u kthyer kësaj fetore, e përsos dijen që ke. Me lejnë Allah subhanahu wa taala. Pra, mëson 10, 20, 30 argumente për të tauhidin, për bazën e besimit islam. Më pas, i e për nëzi të lexosh pra Kur'anin, librin Allah subhanahu wa taala, i cili është udhëzim, shërim, është burim ku ti forcon besimin tënd. Mëson halalin dhe haram. Allah subhanahu wa taala thotë në Kur'anin e Kerim: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, yukaffir ankum sayyi'atikum." Nëse ju largoheni nga mëkatet e mëdha, për të cilat ju ndalohen prej tyre, yukaffir ankum sayyi'atikum, ju afali ju mëkatet e juaja. Pra të vogël, largohesh nga mëkatet e mëdha, Allahu azza wa jalla t'i falë mëkatet e vogël. Wa nudkhilukum mudkhalan karima, dhe ju bën ju të jeni banor të xhennet, në një vend ku në të do të jeni të nderuar. Atëherë, merr besimtarin dhe i shënon. Një hadith, një ajet, për çdo mëkat të madh, pse kjo është ndaluar? Se e mëson. Ajeti në këtë sure ndalon Allahu subhanahu wa taala imoralitet. Me këtë hadith ndalohet përvojimi. Me këtë argument ndalohet gënjeshtra. E lidh dijen, veprën që ai bën, pra e lidh këtë veprë me argumentin e duhur fetar. Kështu ai ka dhënë në rëndësi dijes dhe ja mëson fëmijës, familjes, duke i thënë se kjo është ndaluar dhe ky është argumenti. Është më rëndësi të di çdo kush sipas nivelit që ka, cila është gjëja më parsore për të mësuar. Sepse ndryshon njerëzit në perceptimin e dijes. Pa dyshim se dija është të mësosh dhe ilmul faraid, të mësosh se si ndahet trashëgimia sipas ligjit islam. Por në qoftë se nuk njeh tauhidin, kjo nuk është parsore për ty. Se mjafton të shkosh te një person që ka dije dhe ai të ndihmon në ndarjen e pasurisë sipas ligjit islam. Por në qoftë se ti nuk njeh mëkatet e mëdha, cilët janë mëkatet e mëdha, nuk ka se çfarë të duhet ty të mësosh çështje që janë lart tik. Si është kjo çështje? Çfarë është të hyjë njerëzit në detaje të mëdha të dijes, pra shumë detaje të thella në çështje të ndryshme të dijes, kur ai nuk ka mësuar cilët janë mëkatet të mëdha. Argumentet për këto mëkate të mëdha. Sepse çështja e njohjes së mëkatit të mëdha të jep garanci duke u larguar nga mëkati i madh, Allahu azza wa jalla të ka premtuar atë çka ti kërkon. Qëllimin tënd më të madh, xheneti, e ke të premtuar nga Allahu subhanahu wa taala. Po njeriu nuk mund të kërkojë të dijen. Po nuk pati elementin kryesor, ose nga elementin kryesor që është koha. Nëse kohën ti e shpenzon në diçka tjetër që nuk është e dobishme për ty, atëherë ku do të jetë koha për ta mësuar të gjithë? Nëse ke kohë të lirë, një orë, dy orë, edhe këte një orë, dy orë kohë të lirë që e ke, të vjen që i pani mallkuar dhe të ngatëron cila është më rëndësi dhe cila është dytësore në rëndësi, të ti merresh me ato që është dytësore apo akoma dhe më poshtë. Dhe i je pasaj të kohë të gjatë, ti nuk ke mësuar. Ti nuk ke mësuar dijen.
dhe janë nga të ruar qeshtë. Shejtani ka një plan pune për devijimin e njeriu. Fillimisht vjen ta godas me qëllim që të bëj shirk. Nëse nuk ka mundësi, e bida. Nëse nuk ka mundësi, e të mëkati ma. Nëse nuk ka mundësi, janë nga daron ati se qka është më e rëndësishme sa tjetra, e nëse nuk ka mundësi, i jep ati atë drejtimin që të angazhohet më të epër me gjërat që janë më bahë të pëlqyeshme. Pra, vjen me rabë, përpiqet aty ku të kapet, fillon të tentoj të hyjë sa më lartë në qëllimin e tij. Kështu që ndodh dhe në fushën e dijes. Vjen njeriu në këtë kohë të lirë që ka për të kërkuar dijen dhe kërkon atë që nuk është parsorë. Ai nuk din dorëza bazat kryesore. Nuk din argumentet për namazin e tij se si e fal. Pra vepra dhe çka thua, çka vepron në namaz, nuk i din argumentet. Namazin e duhet falë 5 herë në ditë. Ka nuk përsos namazin e ti, nuk përsos tauhidin e ti, nuk një mëkatin e cilat janë, dhe më pas shohim shumë njerëz, dikush merret me gjykimin e njerëz. Ky është kështu, ky është ashtu. Ky është selefi, ky nuk është selefi. Ky është me ne, ky është kundra nesh. Dhe lexon çdo fjalë të përkthyer që kanë lidhje me këtë temë. Kjo e dëmton atë dhe e merr nga aty ku duhet të jetë dhe e çon larg. Kalon një kohë, këtij njeriu i krijohet një boshtik në zemrë. Ky boshtik është si mungesë se nuk ka marrë zemra ushqimin e duhur, por është ushqyer me diçka. Dhe njerëzit e dijes, dietarët e sirit, ku kanë shpjeguar fjalën e Allahut subhanahu wa taala, rabbaniyin. Pra, ka treguar Allahu azza wa jalla për një grup njerëzish të cilët janë të karakterizuar me këtë cilësi, janë rabbaniyun. Këto çfarë do të jesh rabbani? Po ta përkthejmë në aspektin gjuhësor, do thotë edukator. Edukator të denjë, të devotshëm, të përkushtuar në edukimin e tyre për njerëzit. Por i kanë dhënë dhe të shpik, janë ata që janë mësojnë njerëzit sa dhahir e lejni, kable kebili. Pra janë mësojnë të voglat e dijes, para gjërën të mëdhatë. Pra e mësonë fillimisht të ohidin Allah subhanu wa ta'ala, mësonë namazin, mësonë lecimin e Kur'anit, mësonë qështë halal dhe qështë haram, mëkatët, mësonë sërsi të dukosh familje, si të kujdesesh për bashkëshortën, si të kujdesesh për familjen, për prindrit. Kur të keshë marruar këtë, kalon në poshtë dhe në poshtë si mas nivellit të dijes. Aji që vjen nga mëson njerëzët dijet apo qeshtje, meselet që nuk i bënd dobi atyre në fejnë. Aji vetëm se i ka dëmduar. Hadithu nasa bima e famun. Flisni njerëzët më atër që ka ata kuptojnë. E të një du në e në këtë dhe për Allahu në Rasul. Doni që të përgënjështrojët Allahu dhe i dëmduar i ti. Kur njëri ju në karkohet një pesh që aji nuk e banë, nuk e kupton, sepse kjo është vendosur si për një boshtë. Dhe normalisht, sa do që të zjasë koha, ajo do të rëzohë. Sepse është në binjë boshtë. Prandaj, mësohet dhja hap pas hapi. U e ledhine u të lejnë me të rëqa. Ju ka dhënë dhja pjesë pjesë. Nuk duhet të friksohesh, as të shqetësohesh nëse dikush të pyet për diçka dhe s'ke për të dije, nëse ajo nuk është në këto pjesë kryesore. Jepi përparësi këtyre çështjeve, po nëse të pyet dikush
për një mesele, apo për një tjetër mesele, të cilat janë jashtë këtij rrethi, nuk duhet të prekuposh. Ai që e shton trajtimin e tyre tema, e rrit nivelin e diskutimit, të obligon ty atë çka nuk t'ja ka obliguar Allahu subhanahu wa taala, që nuk duhet të shqetësoj. Të obligon për te imunësime. Ti ke të pyrë të kuptosh me argumente dhe duhura fetare se ky është halal dhe ky është haram. Nëse një mesele trajtohet, dhe kjo mesele është e përzirë, njerëzit në të janë të ndatarur. Ajo kryesisht si mesele sështë parsore në listën e studimit që ti duhet kesh të bësh. Nuk të dëmton. Nëse bëhet fjalë për një mesele, ne themi alejohet në Islam grupacion. Allah subhanahu wa taala e ka ndaluar. Allahu selam e ka ndaluar. Selefët e ka ndaluar të ketë grupacione në shoqërinë Islam. Allah subhanahu wa taala thotë: "Wala tafarraqu." Mos u përçani. Fatafshalu. Se më pas do të dështoni. Po të dhe për një fëkur dhe ju i të forësë. Imi të ndaluar të bëjë përçarë. Me nëmi Alei Sonat vë selam në ka dërguar për grupacionet përçarë. Kjo është përëndësi të dishti. Që kjo është ndaluar. Kjo është haram. Pasaj ka bërë filani grupacion. Ska bërë filani grupacion për te nuk e për të pytur. Për te sa nuk e mundësi ta përfshish me tjetë. Se këtu më pas, i bjen që ti do të bësh hetime. Të gresh hetime, një ekip me telefonata, me kontakte, online dhe offline, për të arritur, për të vërtetuar nëse e tha, për nuk e tha. Duke ditu që para prakisht, ajo që kërkohet për teje, është të dish në gjykimin Islam dhe jo, grupacioni është jo. Po bëri amri grupacion, apo i kishte zeni faji. Kush ishte, kush bëri grupacion? Amri apo zeni nuk ka rëndësi për ty. Për dy garanci që ti që grupacioni sërë, se Amri do t'jo mu s'ka bërë grupacion, Zedi do t'jo mu s'ka bërë grupacion. Hajta gjesh se ku që ka bërë dhe nëse e ka ndohë, që të duhet të bësh një grup hetimi për të vërtetuar ku që kishtë të drejtën dhe ku që e kishtë të pa drejtën. Kur kuptohet qarë se për dy kërkohet të dish gjykimin Islam për grupacion. Apo një shembull tjetër, lejohet bashkimi i feve apo s'lejohet bashkimi i feve. Lejohet që të ketë gjithë njerëzit një ve, apo mos të shohin dashurinë dhe urrejtjen që është për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe bashkëpunimi me lloj-lloj feshë dhe njerëzish vetëm me qëllimin që të jetojmë të qetë në të jetë dhe bashkëpunojmë për to. Dije Allahu subhanahu wa taala e ka thënë Kur'ani i Kerim: "Laqad kafa alladhina qalu inallaha thalithu." Kanë mërku për ata që dhe Allahu subhanahu wa taala është i në dina i në Allah i Islam, theja e kanë mërë të Allahu subhanahu wa taala është Islam, u me jetër i barën Islam i dinën, fële nuk bële me nuk kush, mërë në fejë, tjetë e përveç Allahu asurë, nuk parat për ti. Kjo do të di ti, është përrejtësi të abdisht e mesele, që kjo nuk parat Islam, bashkim veç, nuk ka. Pas të ishte amri, apo zedi, e thas, e tha, e thas, e thas, e ti nuk ke mundësi e asun që flasë në ty të bëjmë hetime. Sepse kemi shumë gjëra parsore që na prekupojnë për të mësuar. Kjo është mërëci që ti të dish. Kjo është mërëci që dish që të flasësh për sahabët e Rasulit sallallahu alaihi wasallam është haram, është mëkat i madh, është fusuk. Rrezikon njeriu të dalë nga feja dhe kufër. Si që ka arru në ditë sana të aspetimin nga se. Po shmërëci të dishtë të gjërë. Si që kemi shtylla dhe fesë, kemi dhe këto bazët parimet e tjera të cilat janë pjesë e këtyre shtylla dhe. Po shë kur temi që pësëm të këtë dërguar e të Allahu aleyhimu selam, pësëm të Muhammed sallallahu aleyhimu selam, dhe nga pësimi në Muhammed sallallahu aleyhimu selam, dhe respektimi, dashuria, e nguela për shokët e Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Është pjesë e besimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është rëndësi të dish.
Pasaj zedja pa amri, ga bërë këtë pika, po së dëpun, nuk e mërgjësi të bërë shkrupë e timor, për të vëtëtuar se kush e bërë dhe kush e ta. Pyetja lindë, po mirë, po zedja dhe amri ka libra. Dhe unë, po mirë, zedja dhe amri ka libra, ti e nëzënës dhije, do të kërkosh dhije, dhe po flasim për kërkimin e dhijes, atëherë kërkoj ti, kërkoj nga i që mund të këtë një Ahmed Ibrahim, që nuk ka do është ta prokupim dhe së kërkon për te studimet të cilat të lukë. Dhe nuk meresh me këto gjykime, nuk meresh me këto qeshtë, nuk klasifikosh jam për te, jam atër. Aji i cilit të ngarkon me një përgjësi të tijl, aji të ka obliguar diska që Allah vazhdojnë nuk të ka obliguar. Nuk ka të si, askush, ti përshin të gjithë të me ti. Pastaj nëse do të merresh me te, në zemrën tënde, do kesh një sprasi, dhe të gjithë kjo që ti e njeh për dije, do tjetë një të sprasi. Dhe qeshtje kohë është që të di dhe të projektosh atë katastrofën e madhe të zhgënimit dhe më pas mos t'i japësh rëndësi asnjë personit të dijes. Do të thotë që të gjithë njerëzit e dijes janë kështu. Lejo se të gjithë xhollarët dietar këtu janë dhe më pas do të marrësh për hoxhën vetë. E kush ka marrë për hoxhën vetën, veç se ka marrë shejtanin për hoxhën. E kush e ka shejtanin për hoxhën? Ja mataron halalin dhe haramin dhe do është e rëzishme. Që mos të arrinë njëri ju në këtë shkikim, që mos të arrinë në këtë profundin të lidu, ka zhidhje, dhe kjo është zhidhje. Duhet të dish të ka është halal dhe haram. Pastaj i këte halal dhe haram të bëri zedi apo amri, nuk është në obligushmërim të ndë të dish, si e jo obliguar, ke njësër qeshtje që duhet kesh tjera të tyre. Ma pas, po të dori koha, të tra mëzija, po ti mund ketë një zetë një amë, po mund ketë një mi zetë dhe një mi amë. Atere, dhe sigur t'jesh i theluar në dhjim, do dali koha sërisht të gjukosh për këto një mi zetët dhe një mi amë. Por nëse të nëvëjit e tje, Allahu Subhanahu wa ta'ala nuk e kalon dhijen vetëm të Zejdi dhe Amri, po ka edhe të tjerë që nuk ka dyshime, nuk ka paqartësi për njerëzit e thjeshtë. E pa dyshime se për njerëzit e dijes mund tjetë e qartë dhe qeshtje e Zejdi dhe Amrit, por për ata njerëz që janë fillestarë në dije, ka qeshtje që nuk bjen askush në dyshim për njerëzit e dijes, si që dihet kolosët e dijes në gjdo kohë, në gjdo brezë që Allahu Subhanahu wa ta'ala ka bërë. E thëmë të për të larguar të brengë, si këtë që shumë njerëz janë larguar më të, si pasoj e fjallëve të shumë përsëritur, se ti duhet të dishte, se po nuk e dite, po nuk e dite të gjë, të thotë ti se këtë qartë të fenë tënde. Subhanallah, ka ndë njëri prej neshë, nuk e din se bashkimi i feve, shkur, laj, adhim, shkur në Allah, subhanallah. Të gjithë me ti. Pasaj se që bëri zeti, që bëri amri, qëpar tha ty, qëpar tha i. Ka ndë njëri prej neshë, nuk e din që të bashkëpunosh me grupacionet e devijuara, Shia, Rafida, apo grupe të tjera të devijuara, është e ndërruar dhe a njeri që ka bërë që t'ishka të tim e ka dëmduar të e në tim dhe gjithë në të tim pas të e bëri zendja apo e bëri amri kjo sështë ndo është ta e mundës në për të gjithë njerëzit të afrëtëtoj të gjithë pra ndaj duhet të këthehemi të kemi të qarë se si duhet të kërkon të tim. Të bëjmë kujdes nga artikujt, nga interneti, nga mediat. Hymë, lecojmë, humim, kohën,
shohin 3 orë. Ose 5 minuta dhe shohin 3 orë. Ti ndoshta ato 3 orë ke gjithë ditën ose gjithë javën kohë të mirë. Po nuk e shfrytëzove për mësuar një hadith, një ajet, një meselë me argumentet e saj. Përveç librave që i ke, fletore të shkush, mesela. Të shkush në fletore, nuk lejohet kjo, argumenti. Kjo është halal, kjo është haram, argumenti. Dhe ti kthesh e pasere kësa fletore. Për fletoreja, jo, dia ku ti e përsërit her pasere. Kjo kohë të lirë, i kthesh kësa fletore dhe mëson. E mëson, libri në Allahu subhanu ta'ala dhe legjuit për të lecut. Sëpse, Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka treguar që ai i cili është mahir me Kur'an, është i aftë kur e lexon Kur'anin, është me safarat al-kiram, al-barra, është me melaike. Pra, ka një mirësi të madhe. Lexon Kur'anin, është mirësi e madhe. Do shta në këtë çështje të fundit që folëm, që shumë personave ishin ngatëruar, çka është parsora e binsore, ndoshta edhe në fundin e listës, ndoshta edhe e panevojshme, ka histori nga më të dhimbshme. Ka histori nga më të dhimbshme. Ka prej tyre që kanë thënë se s'kanë fund, po thjesht për t'treguar se çfarë ka bërë kjo ideologji dhe ky terror psikologjik. Një person i ri në vetë, thot, ma mësot ti mu abdesin, se si merë të mësojnë ty me heqin. Pra, këmbim përvojash, po, e njëri pra e din me heqin mirë, por nuk dite se ca regullat të abdesit, ma mësot ti mu abdesin, të mësojnë ty me heqin. Thot, kjo është e qudishme dhe është për të ardhë keqë. Shka për kërësorë i ardhës se këtyri gjëra në shëqërinë islamë është qenë. Është ignorancë. Është ignorancë. Është se kanë hyrë në rrethin e dijes ato kalunët, ata që kanë kaluar kufirin, duke devijuar tekste, argumente, duke shfrytzuar fjalë, një duaj një atje, e kanë pretenduar dijen njerëzit që nuk janë të dijshëm. Kanë dhënë shpjegime çështjeve fetare njerëzit e padijshëm. Ignorantë. Dhe kanë ndikuar në shëqinë një stafë. Mungesa e dijes ka si në përgjë. Andaj duhet njeri ju të kthehet dijes para se të vi një kohë ku nuk i venu ati dija dhe të arrinë në një gjendje shqetësuse, prekupuse që mos t'i japi më vlerë njerëzve të dijes, dijetarëve, mezhisëve të dijes, dhe t'i barazoj të gjitha mezhisët, dhe të gjithë njerëzve të dijes, dhe thonë se këtoj gjithë njësoj janë, gjithë dijetarët njësoj, gjithë hoxhallarët i punë kapë, dhe të largohet, dhe të bini në fitne, dhe kjo është fitne e madhe. A i ruhet në fitne, duke pasë zemër në gjatë. Duke i shërbyrë kësë zemër, me dije, me punë, që të jetë e ti, të jetë e gjallë, kalbun, selin, zemër e shëndosh. Aji cili do tjetë në të rrugë, pa dyshim se do tjetë. I do t'ishe për vete, për familje, për shëqërim. Pa dyshim se Allah azon gjithë ka dashë për të mirësi, dhe pa dyshim se aji është nga njerëzit më të mirën, sepse kështu e ka cilësuar për nga vejë, sallallahu aleyhi wa sallam. Kusim Allah subhanu ta'ala, pa dojnë nga ta të cilët kërë të gjenë fjallet, Dirgit, but we are Muslims, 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 we are Musl